por ashtë mikimi tradicional një alternativë për të mbrojtur nga sëmundjet infektive si që është edhe koronavirusi. Në studio me ne është mjeku alternativ Hysni Dankshi. Mjë më njësë. Mjë më njësë për shëndetë me uh, së uh, I keni parë simptomat e kësaj sëmundi, i keni studiuar akoma? Po, po, pa tjetër, uh, pa tjetër. Unë e rrështë se mundet që të keqë... Unë e këp... të flasë si alternativ për uh, koronavirusin, sepse nuk duhet me pas panik në Shqipëri, për arsujë sepse edhe 4-5 raste që ishën të dytushuar, dollën negativ, dhe të, të të që rezultatet dollën shumë mira, dhe që që gjithmonë, kur parlemro në për një virus, apo një diçka në Shqipëri, ose dhe në botë, po fati në vendin tonë nuk kemi pasu asirë këshu problemës. Edhe gjëja me kryesor është që tek njerëzit e dhe pacientët dhe duan që të tregojnë të vëmendet veçanta në ushtime, në lërën e durvet, në pasërti, në trupore, e, në uthime duke parashikuar dhe duke ditur se nga vjen nga shkon ku futet në aeroportë, në trakete edhe shu, por aktualisht në shkolla, në institucionë, shu, jam edhe mendimit që tha dhe vetë Ministja Shëndecisë në Brëm që nuk ka vend për panik në Shqipëri, fati mathe Shqipti, për në të ardhme nuk ditë se që fa ndohë. Nuk ka doth. vënd për panik, nuk nuk por ka. duen marë masat. Masat pat, për duhet të marë. Edhe pse Italia të regojë që uh, është uh, e pa mundur që të ndalosh. Uh, jo, ja, ja, nuk thash për të ndaluar, për fati dhe tani që kur flasim nuk kemi këshu rastet e tila dhe i gjenë është një gjë më kërësore, si dhe mos të ekë minde për shkollë dhe institucione, lërja her e durvet, e syvet, ushqimet e ushqime të kontroluara, do të përdorin qajra sa më shumë që rrisin imunitetin, resistencen. E... I për këtë duja të përsi, po, po. që fari, fari sugjeroni? gjeroni? Se lërja po. duarve këto në shumit e shkollave në Tiran nuk asë uj, është një problem tjetër këj, po të përmi dhe dhe në këto, po që fari si juve të përdorin? Të pak nga shpia të morin nga ishë alkohol ose solucion e gjëra me rëtë që... Ka shkuar që... 6.000 lekë, ajo, po, dhe shumë të asë i përbalojnë asë dopë, ne kemi dhe problemet të tjera, pas taj që shpatjën. Qëfar i këshiloni? Atëhere, pra, vetëm në kushtë shpis, pra duhet të këshilojnë njërzet edhe pa dalë, pa blerë gjëra këshu, që hudra është i vetëmi perime që shërben për të luftuar gjëllë e virusi, dhe gjëllë e mikrobi, edhe për të rritur e rezistencën dhe imunitetin. Po ashtu dhe qepa, limoni, hudra, që do të konsumojnë sa ma shumë në kurset shpis. Pra, lëngët e këta rrisë një imunitet e rezistencen, shtënë vitaminën C dhe luftënë uh, një dollë virusi. Uh, pa marësi se kjo është një koronavirusi, është një virus i ri dhe akoma dhe bota uh, nuk ka edhe në trek një ilaq ose s'ka gjithë një medikament të por uh, në të armen besoj se uh, du të ketë një zidhje, me gjithë ata për të gjithë uh, ne këtu shqiptaret, i rekomendem që të përdërin gjengje filin, nga gjengje filin, qaj e shil, salatat jeshile, kanel, e përzime me mjaltë, lëngë gjelë alo vera që rritë imunitetin, rritë si luftojnë në së mundet virusale, ku në kratë tjetë përbalon situatën së mundën. Që që me përdorimin e këtyre qaret bimorë në kursë të shpis, ato do në djetë shumë mirë dhe si parandalim para prak e këtyre viruset. Por njerëzit tremet shumë për koronavirusin, sepse më shumë njerëzit kanë humbur jetën në bot nga e, gripi, sësa nga virusi, sepse në 100 veta mund të vdesin 3 veta dhe nga gripi kanë vdek më shumë sësa 3 veta në 100 veta. Pra të thot që e, vdekja është... Nuk duhet të kënë panik nga këtë virus që nga marë, nuk duhet të këtë panik, sepse kjo është një virus i radhë dhe ka prekur në total në dy gjithë botën, me sa duke, si që thamë, rreth 80.000 njërs edhe kanë dhe humbër prej 3.000 sa por po të ishte një grip më i rëndë, do të kishë vdekje edhe më shumë. Pra ndaj që nuk do të ketë në një panik të mathë për uh, koronavirusin, për asyë sepse uh, në Shqipëri nuk kam bëritur, fati mathë, dhe sa tjetë e mundur që njërëzit pacientit familjarët, ato kapin uh, zagunisht moshat uh, mbi 10 vjeqë e lartë moshat 0-1 vjeqë, dhe dhe vjeqë nuk i ka. Po, më të rezikuar, në faktë dhe ata që fatkesisht kanë humburitën, kanë qënë në mosha më të shkuara, e dhe fillim nga moshat e vogla. Për asyjë se pëse moshat e vogla, për asyjë se pëse këto vaksinone, bëjë vaksina kundër smunit virusale, kundër gripet e rubeolet e qënë të fruthet tjërë më rrath, kurse moshat e rritura edhe moshat tona dhe moshat e trete i prekë më shumë, Por, ajo ka shenjët e tjera që i gozdonë shumë, dhe që ullë moshat e vetra, kur vujen nga një smundje kronike, si të shënë problemet e frumëmarës, dhe të tjere më shkrivet të tjirë më rrath. Sepse shumë të rri, ose dhe mërsa tona e përbalojnë si mund të përbëllën si viruse me ushime, me fruta, me perime, me qare, me tjere, më rrath, por ato që kanë sepse ajo ndikon më shumë në problemin e temperaturës lartë, në frimaris, edhe në bronko përimunin më ato që kanë probleme si dhe moshat e treta, moshat e vjetra, ose në bimoshën 75-80 vjeq, që i rëndonë më shumë, kur kanë probleme, kur kanë probleme vetë shëndetësore. Sepse uh, thasho që me përdorimet e në kushtë të pra uh, hudra është i... Kjo e komandojt rrit, edhe për të rriturit edhe për fëmijët. Edhe për të rriturit edhe për fëmijët. Uta që është buluar mm -hmm. 2.000 vitë me parë që që në kote lashta ka dhënë rezultatet mira për smunit virusalet në atë kote dhe për rritin imunitetit dhe rëstenzë. Po ashtu aloe vera, po ashtu dhe qepa, edhe qaj e shilë, E pastaj e kanela edhe shumë po kanë me konsumimin e thot edhe të kopurdës, kopurdha ka një lëndë që lufton së mundit virusale në përgjësi, rrit imunitet e rezistencën, ku në anën tjetë më, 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 më gozhdon, e, e parandalon atë vrudhin e, e matë të një, të një virusi, apo një vrushmërije të një infekcioni që vjen nga e, këta koronavirusi, së mundit tjere dhe efektive, së mundit gripet e tjera më ratë. Falem dhejtë shumë që ishit me ne. Asja, që kreci.